Më shumë kohërë në di, ti më shohë e shampionin të avana, ku shohë rrët, bro, rrët, bro, të ashtë i kanë prish. Filur, bro. Të ashtë i kanë prish, këtë më shohë. A së flohë që së një këbojmë aty, me këtë që është të smumë, të ashtë kohë ko bëllë? Val, me më qëshë. Kur më së këtë, të ashtë i kanë prish, këtë koma gjithë që shtë të nëshë fletë e nëshë jam bënë. Ta është përpënëm sërbesht me këtë farë, na që e në mësu kështu përpënëm sërbesht. Shumica ma shumë, e kush ma pak, e kush s'po më njëmë tonë. Edhe për i këshyri, përpënëm dhe djemë mi sërbesht, edhe unë përshkaj që atës i gjina në qështë. E se më përzis? Për dhe, ju në hijgjë, të funë që të këpallu edhe në tonë, në hajde. E për i këshyri, përpënëm, bohën lëmbami, bumi, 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 veç i një të fërë Shqipë se kajtë sërbesht në duket. As në shaj Shqipë, as në kohë në vesh, as në kohë në këcim, as në kohë kur gjën vesh që ashtu. E dikur ku pa ljuë dhe në dhe të këcyje, hajde bukra. Edhe këqyje kur kënuj në dhe me katër fitilat e lomë, se hajde hije ju shpirët e zemre, që shpidin ju, ka 5 erë ja u qesin. Ja lezën aty filoni, ja rënë filoni, tek pesër, kur po unë gjem na me qirë ka me këton, kur po unë gjem në i bjeri, pa apu vje gjina, apë në shëve që për dyrë me dek, pa dek, ma shumë për në qesin në qirë ka sa ty. Ja, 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 për me në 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 Bislim, kënë veri ka nejë shumë me këta bitësef, se shumë kanë të abjotët për bashkë, aveq jenë largë me shpija se fërk jenë morë. Shkoj e në pojë farveni, ma bëshin fënë në të ponë, a fënë në ponë shumë, edhe unë e thashë burra, jenë shkru të u fjallë, baloj e thashë duhet pak fjallë, janë njësë shumë, e të në harresha që ku më thonë pak, a të zgaqë. Një unë e thashë la hila, e njësë fletë, ja thashë për i vesh pak, dhe i pak, i vesh këshyre, dhe kjo për dhe në ahishe, gjithë po fletë, a për një disonë. Se s'pe atë dhe O, që të na mirë, Raman. Qashtë, po. Allo, heqyshe jena. Ma mirë heqatë, është në reqa. Ja, pa. A të ne i donit. O, o. E, ja, pa. E, allo, je, s'ka boni 10 vjetë mu. Ha, ha, ha. Ja, pa. Ja, pa. Ja, pa. Mira. Njoni për vjenë ka menit. Iver. Ile me qëra minë kësë në gjofë, në një farë, që i kusë po kurdullim, që u përshëndatëm, dhe vëdhatë. A po me të vetë diqka. Kështë në brëbac? Ta, qëka jeni në gjakë, thë, me mleqanë. Thërë, valohë, kur gjakë. Ta dhe në qehre, thë, për goni, për dhe për në gjyren e zonit dhe njetë, për në qehre, thë, jeni të njojtë, thë. Thërë, po, valohë, rrugla, qërë të gina si njojtë tonë. Ashtë jo, valohë, kur gjakë, si kemë, veç, thë, shukë, pitë 70-tës me të animë. Me letrajna, morë dhe shë, mas masepën, mas parin, 70-tës më ka pashu një letë. Si e rapsodi ku i e, gjysh i e di ku mu i mu taku, hajt, tajt, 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 taj
me marrë avdes I krytë të pjesë të për me ty lakon të njëve të amen të bilja. Aty në mirë është. Edhe për janë njësa I ty lakon me në tashë, po banë, atë në biljajmi në shëjton në rajim, bismillahë, rrahman, në rrahim, amen të biljajve, bilaj këti hive, këtu bihive, rësulli hive, liu milahi rive, bilkader, hajri hive, shere I, tha nale baba I se dali kre. Shka tham të nale, tha baba. Bëllëshët dhe oti ke kënu kus, ma ke mush menin, edhe ahili e leshton, për kryjë dhe së pëndoj këtë që ka ka përkom. Pse? Që po I bëjë shëgushën, thë hajre shërë, thë I pështetë që thë. Komë të rëzgjërë. Ka profesionin kërë ka nga buërë. Që të përgoj që ka bëjë me shkuhë. Po e vëdoj këti në hujë sja. Jo, po mëjtë në shqyri, misli bërë. Të në veri, të në veri më të në. E në vera këtë në farë vera këtë në farë. Shumë e mirë. Në shkella mirë, shumë për veti, po dhe... Kumë tira dhe përmërë që pasur të spesa dhe për veti që të herë. Në më rohë dhe gjithë dhe bashkë. Të reka ujë, kove që shumë punë për në rekë. Pas për të për punëm, po e ka bozeu.